Niko, mërgem, qka ndodhe? Ardi sa pikës pare e nërë të mi kërku falja e familjes edhe publikut që i kanë pa këtë skenën stash. Po, ketë kjo arë si pasoj, që shëmënoj o ne, i lastimit fëmive. Të më në prapë edhe prame, kom thonë edhe sënë të e thamë, mërgimi mund më kanë, nështë ta vithojnë ketë burri pjeku me kështë, po për mu me të një fëmi i lastumë. Se në qatë njërë që shmë ka arë të shtratit, na këna bo tema, okej. Okay. Po me tarë në qatë njërë, me ndaj që jënë mësu me a plëcu këtë qefet, këtë teket që i ka. Po dhe këtë me kuptu që në jetë në reale, ja shpiz vetë, nuk janë këtë sanë të qyshi me në në kë. Për shëta e kësha këshëllu, se i kësha thonë që herën tjetër, kur ja frotë dikujnë qatë njërë të mi marë prasysh edhe pasuje që qatë i veprimi. Pra të e shë mërgime si një gjallë të jasë dro. Po, të lastumë. Mërgem? Ardis, pikës pari, dhe shtaroni me kërku falje, do më thonë, ketëve, publikut, dhe shtaroni me kërku falje, sepse këto gjestë të zbuën. Unë mendoj kërë reagim, nështë ta ka qenë e te për të nga unë e ime, po nuk kërkun veç ajë moment, do më thonë, ajo fjalla, po mendoj që kanë qenë shumë gjana rrëth nikit, sepse me të fundrejtë Niki është një njeri, do më thonë, mu që sëmë përshtatë të pakten, edhe shëqyrë këna qenë kamera aty, sepse ke jam shëqyrë që të kamera të më kamajtë, nuk përdu me thonë që në ezen, po mendoj që kishë ndohë në ashtë në qatë moment, kishë ndohë në diçka ma shumë. Për diri sa më drejtu, ki mu këtu si fmi, ki ka do vjetë pak ma shumë si onë, një 5 vjetë, edhe reagimet e këti me ndoj bile që unë pësë dhe s'ja ku më thonë, s'ku më deshme a thonë, për diri sa menon ki që sot s'po du mja kunër përgjith, po do t'ja këthej në edhe tjetër edhe t'ja bëj me dje se pëse unë e shoket bile ma pat pjekë se unë. Për këtë gjesin e thashtë edhe njerë është pak, u konë pak ndoshta, po zakonisht kur të foli, sidomos kam qef me pos njerën për balë edhe mendoj une që kur bëjnë ajë debat, kam qef me pos për balë edhe me pos afer. Ki, Niki, do me thonë, ofendon si për shembol në kanë dohë edhe këto dhe tjera erë ti men, s'ki ose dush me dhënë që tërkujt men. Për që ato thamë, mund të thamë Nikin, për diri sa e kam këtu mrena, e shonë Nikin edhe dut me po, se me po së përja se kësha donë mundësin as në tavolin se kësha ullë, sepse nuk e shonë, po këtu në loj po, dut me po. Thamë, i kërkoj falja njerë publikit, sepse së desh me reagu kështu, nështë atë shumë kënë përja që akon gjendja dhe me ndodhë dishka ma shumë në qatë momentë,